vetë sportista dhe trajneri tyre me përsipër që sportistat e ekipit kombëtar janë të pafajshëm dhe përgjegjës për dhënien e vitaminave është vetë trajneri Luan Shatani. E deklaroj në prezencë time dhe sekretarit, e deklaron absolut do të deklaroj dhe më vonë. Pra Luan Shabani mban në rast se kjo substancë ekziston në trupin e sportistave tan, ajo është e përdorur. Nuk është e stisur, nuk mund të hedhur në pjata gjeve, nuk aludohet, nuk ka kohë për aludim. Tu ka përgjegjësi, tu ka përgjegjësi. Dhe në kontaktet e mia, po. Të sot, kontaktin tim të sot me trajnerin e ekipit kombëtar, jam shprehur tekstualisht. Kemi 3 sportistë të kontrolluar nga ekipi shqiptar, kemi 3 sportistë të kontrolluar nga ekipi grek. Të njëjtat vitamina që ka marrë ekipi grek, ka marrë dhe ekipi shqiptar. Ku që do ndryshimi, dihet që ne jemi vend i vogël. Po. Kemi medaljetar tash një gjë e jashtëzakonshme. E jashtëzakonshme. Kemi parasysh se ç'a ndodhi me këto 50 tan dobin. Ka gjëra shumë dashu. Një nga arsyet që presidenti vet nuk ka dashur të çojë ekipin kombëtar në Greqi, ka qenë vetëm arsye se vetë trajneri Luan Shabani ka qenë pozitiv dikur dhe ideja është që këta persona janë të survëjuar në mënyrë vazhdueshme nga VADA, nga kjo, nga kjo, po kjo nuk ishte në çështje. Unë mora garanci nga një person, dhe i thotë po kam dhënë garanci. Për mua si prezent nga Romela, Danieli dhe Shembulaku janë të papajshëm, janë të papajshëm, dhe sot mora garanci nga trajneri tyre, që i ka servitur në Greqi, që sportistat kanë përgjithsinë time, i deklaroj që nuk kanë më absolutisht asnjë lloj vitamine, as jenin time. Çdo gjë ka kaluar nëpërmjet duarve të mia. Ky fakt mua më dëshoi, që të jem jap akoma në mbështetje të sportistave, ku u vëre kontaktuar. Disa janë me ekipin kombëtar, kanë kontaktuar çdo ditë tash me sportistat, janë të shokuar, janë totalisht. Duke thënë president, ne kemi bërë ato që na ka dhënë trajneri. Po. Ne nuk kemi futur dorën dhe ne nuk kemi marr absolutisht asnjë lloj medikamenti. Jemi korrekt, unë gjatë kohës isha në Kazakistan, sportistat i kam shoqëruar vetë bashkë me sekretarin e përgjithshëm në Përdhoma. Unë do i drejtohem popullit shqiptar, po. Opinionit publik. Do kemi durimin të mbarojmë test i B. Dhe jepet mbështetje këtyre sportistave të cilët sot për mua janë heronj. E vërteta, po jo përsëris do të dalë. Sportistat zotëri janë të pafajshëm. Kontakti me sportistat janë qenë i përditshëm. Po. Me telefon e fizik. Dhe sot jam më i bindur se kur mbas takimit që bëra me Luan Shabanin, i cili deklaroi sportistat kanë përdorur asnjë vitamin jashtë dorës time. Pra përgjësia është totalisht e personit të fjalës.